Milioneri lejon familjen e pastret të jetojë në garazhin e tij. Zemra i thyet kur të nesërmen zbulon se John, një biznesmen i pasur, nuk mund injoronte pamjen e një nëne të pastre dhe 2 fëmijëve të saj të vegjël që dridheshin pranë shtëpisë së tij gjatë një mbrëmjeje të ftohtë. Me dëmshuri, ai i ftoi të qëndronin në garazhin e tij të ngrohtë të madh. Nëna, Sara, e pranoi ofertën e tij me mirënjohje. Lehtësimi i saj ishte i dukshëm, por duke ende në ankth. Atë natë, i paftë për të fjetur, Robert luftoi me dyshimet për vendimet e tij. Në fund të fundit, duke siguruar veten se një vepër e mirë do të çonte në rezultate pozitive, zemra e tij u thye kur zbuloi realitetin shqetësues të nesërmen. Por përpara se të fillojmë historinë tonë, shtypni butonin like. Siguroni që të abononi dhe shtypni zilin e njoftimeve në mënyrë që të mos humbisni asnjë histori të re. Kur Johnny tregoi për herë të parë familjes organizimin komod që kishte bërë në garazh, ai siguroi ata se mund të qëndronin për sa të kishin nevojë. Familja duke vërtet mirënjohëse dhe Johnny ishte i kënaqur me vendimin e tij. Teksa u vendosën, John uri re disa lëvizje të çuditshme gjatë natës rreth